Shqipëria ndeshet me 6 dhe 10 shtator përkatësisht me Slovenin dhe Islandën në kuadrët eliminatorëve të botërorit 2014 dhe në konferencën për shtypën të hënën në mjedisit e kampit stërvitor Kuqezinë në Durrës, mësueshori Ervin Bulku ka theksuar se ka ardhur koha për të bërë hapin e madh. Është e vërtetë, domethënë që gjithmonë Shqipëria kur ka dashur ta bëjë atë kapërcimin e këtij hapi, domethënë ka gabuar ose më thjesht ka pasur raste që nuk kemi pas fat, kemi pas mungesa kartonash. Kemi pas lojtar dëmtuar. Besoj se këtë radh ka shumë lojtar që domethënë dhe ka trajneri ka mundësi të zgjelli më të mirët dhe besoj se lojtarët janë pak a shumë të njëjtit nivel. Nuk ose e kemi thënë edhe më përpara, nuk ka Shqipëria diferenca të mëdha, nuk ka mesin, por ka grupin, ka kolektivin dhe kur mungon një lojtar janë është lojtar tjetër ose një dy të tjerë që mund ta zëvendësojnë. Ndërkaq futbollisti kosovar Migjen Basha shprehur optimist për rezultate pozitive në dy sfidat e radhës. Besoj që kemi bërë përmirësime të mira, shumë të mira në ndeshjet e fundit nga të gjithë lojtarët. Dhe unë jam shumë optimist sepse edhe lojtë e fundit në miqësore sidomos kemi treguar se mund të bëjmë një rezultat pozitiv sidomos të marrim pikë në Sloveni. Shqipëria ka fituar minimalisht ndaj Slovenisë në përballjen e parë të zhvilluar në Tiranë në mesin e tetorit të vitit të shkuar, ndërsa është mundur 1-2 po në Tiranë nga Islanda. Si takimi ndaj Slovenisë, ashtu ndaj Islandës do të sillet për sportdar si drejt për drejt dhe ekskluzivisht nga Leti Radio Televizioni Shqiptar.